për debat parlamentar lidhur me vendimin për të përjashtuar agjencinë kosovare të akreditimit nga regjistri evropian për sigurimin e cilësisë, kërkesë që është bërë nga Lëvizja Vetëvendosje dhe Lidhja Demokratike e Kosovës, pra ne kemi kërkuar seancë të jashtëzakonshme për këtë vendim dhe sigurisht që sot u dakorduam që ky debat, kjo seancë e jashtëzakonshme të mbahet të mërkurën në orën 11. Po ashtu në këtë mbledhje të kryesisë u vendos që të entën në orën 10 të ketë seancë parlamentare me kërkesë Lëvizjes Vetëvendosje. Ne kemi deponuar një kërkesë për debat veçantë në lidhje me dhunën familje dhe adresimin institucional, pikërisht më 8 mars në ditën ndërkombëtare të gruas.